Ed. Matt, ti uscini? Mirina. Quiem? Ah, Rugen Piem. E come i vanessi tu cotine por, e il suo nome si no? A fa gjot, a ma ju lutem, a fa gjot vetem per familjar, jo studenta, vetem per familjar i pët banesa me qero në katin e par i kon 90 metra katror. Qmimi i qeros mujor është 400 euro. Ecim. E ka që pjesën e koridorit, banin e ka film të gullum. Mobilit i ka, hala pa i kusht të, apo? Pa, gjëgjysh. Këtu që një dollap, dhe më në ka depën, e ka dhomen e fjetjes, e ka salonin me gjithë teras. Terasën a hinda, dodem pak teras. Teras për një herë, që të pas ka pjesën të frigo. I ria. Po. Që kjo është pjesë e terasës, dili për dhe ka bëllë. A, met, dani mira. Kati i parë, 90 metra katror banesa me dy dhoma gjumi salon e kuzhin e depo. Komplet ipet me qera avaxhat, qeraja mujor është 400 euro. Shkojmë atë, vazhdojmë saloni. Vazhdojnë edhe një dhoma, në kam i kuna, jo. Dhoma kena si, edhe që kjo është një dhoma që në kam e ditës, apo një dhoma që mundet më shfrytëzu dhe për fëmi, me gjithë dollap. 045-209-202 043-808-848 Banesa është në katë parë, në rrugën B, është e mobilume komplet me dy dhoma gjumi salon e kuzhin teras. Qmimi i qeras mujor është 400 euro. Ipët për familjar afat gjatë. Ju presim!